Kastrata më është na tregu kur e ke vendosë dhe se erdi deri te largimi i saj. Për më thonë drejtën, në kom pas në plan me vendosë para datës 6 maj qëshorë, ditës lirimit dhe qanit. Por një herë kontraktova një kompanin pej, dhe ma shtype dhe me më mëndu, ka punin të thanë po muma me kryjës, s'ka mundësi me kryjë ditën e shlirimit. Ton i tej kontraktova një kompani tjetër, ajo parësi t'i lajti, ku dash ka mund t'i pësat, mund t'erë, tek mund vendosë. Edhe po ne më falë procedura shumë, po thash hajtë, ma si e patash të buë, kanë e vendosa sot. Momentin që e vendosa, shkova në shpe, të për shumë t'irin i numër, dhe tha, unë jam përkësysi këtë forit. Okej. Okay. E thash, po, tha, po dëmë me forë komandantë diqka me ty. Ma dhanë telefon, i thash, unë atje, a italisht, i thash atin anglisht, ta jo s'di anglisht, i thash asun s'di italisht, të një më tha, okej, okay, që për mes përkësitit. Tha, po thot komandanti, nuk ki bo as gjo a kondërligi. Thash, pa problem, komandanti, thash për 30 minuta, kom e hek logon e natës prej atyrit. Edhe thash, nuk e kom bo me nej t'keqe. Bile, kur i thash, kom e hek, në dyti përkësitit, tha, po thot, që ka dhe me vendos, i thash, po e vendos, i kam urin e Kosovë. Tha, pa problem, parinderit shon. Edhe puna vje ketë që po du me e ndru. Ok, e ndërpreva telefonin, e thira të kompanin kontraktuse, i thash me shku me ma hek logon e natës me qitë flamurin e Kosovës. Thanë ok, në kënë bo 10 minuta, më ka thirë prapi një që një më, më thamë dhe komandant i kërë, da mund është marë të jetë në aftë në vanë gjare, të pa shku më në bërë problem. Po ha të, e pa komandant i kërë, ka të jetë për vje ketë, ta po duhet me hek komplet panëm. I thash, a ki nëjë bërë t'i gjurë, ose nëjë dokumentit, nëjë letër, pëse unë duna me hekë këtë pana, tha jo, unë marë urdhër për i diku, i tha urdhër i për mu është që kjo pana duhet më hekë krejtë. Unë në formë cinizmit, i thash për këtu që t'lutna mi për këtu krejtë që ka të thomë, unë decidivisht, tha po, i thash i thu, komandantit forit, ma jetë qelsin e një gjipit që e fatën atas forit, i thash, me njëherë, i ja për këthej, a i hapi ty, tha, nuk ka mundësi, kjo është punë e jam, ja punë e natër, sa që kjo, a je normal, e që ku t'i shka, ma për këta jaj. I thash, jo, i thash, po pikrisht për qitat, thash, që unë nuk mundan e marë, se kjo është punë e jotja. Edhe kjo si vesh e këto, nuk mundesh me e hekti, pa një vendim, ose pa një bazë gjurë, se kjo është punë e jam, ja. I thash, ti mu lute me e hek, logën e natës, pe e hek, edhe kjo kjo punë. Mas tre bisete ka punë i telefonat, diku një 10 minuta me dikon, edhe këthy ka shku, ka pos, diçka me kryetarin e komunës, janë marrë vesh, kur, se unë i thash kjo nuk heket, këtë pa e ku prokurorin edhe në ardhën prokurorin këtë vanë gjore, se me ditë se o ka heket, a përdim du të me pasë një pasë i gjore këtë heket. Atëherë e kom një kryetorin e komunës si ka thonë duhet me rëzhu krejtë komplet, edhe unë kërë e kom përmend prokurorin, ata të pojtë jërë të hekë, pak jërë të hekë, ta nevi s'ke marrë uën me rëzhu, ta është një punë me pushtetin komunal, edhe aty e në konë gjëtë qytetarë tjere, kam një kërë ka thonë qytetarë komunës duhet me rënu krejtë komplet. Jo vishme se këta kërë i kërkojshin, bile kërkjes dhe si ti dhe kërë të kërë thamë vitë sot heke një se përshka duhet, vitë që duhet se kem na të zbatojt. Se unë ju thash ju dhe nëse ma hek një sot, unë i thamë një se kom me vendos tjetër. E, po në ndërko, atë të vendosën, këshin pa mu muren në policinë që unë, me e një deklaratë. Po? Që atë po, sa unë e kom majtë në polici, ata vishë ma kishin pas rënu. Do më thonë, ka qenë prezent edhe kryetari të qanit, Bashkim Ramosaj. Kryetari të qanit me drejtorat vetë tonë, rrështë i nërështë. Atë të tregun kryetari të qanit për qëfar arsye mundet me e hek, jo, masë është edhe pronë? Jo, kryetari të qanit të logaritë vetën, si të shkëra shumë i madhë, më të në një njërët për në imësinë, atë vjenë. A i vesh e apurë, da, se ka vetën një hojë fërë. Po bashku ka qenë e vendosën ajo, ka qenë pronë juja, apo pronë komunës? Jo, jo, konë pronë një qytetarja, ty unë jam shku, kom bo kontratë me to, ma ka jetë në qera për një vetë, me mundësit bashkimit. Dhe më thonë ka qenë pronë private? Po, për i tisat probleme dhe personale që i kom pasën në kryetarën e komunës me bashkëme, a i ka insistu edhe shumë ma përbashkë, kjo se vendosën që 3 mujë, me u rënju, po s'ka pas dizhjore, edhe mi konë të ushty me letra me to, ataj që një letër në një letër, dashtë një arenu garazhen komplet ati se kishë pas ndërtu me paleje si pas komunës, mirë po aji ja argumentoj dhe ja dokumentoj me fatër që objekte të ndërtu në para 2018 majtës. Edhe ligji për ndërtime përsoj kërë shumë qartë të ndërtim që është duhet para qëshuaj 2018 majtës, i në nështrohet legalizimit. Okej, okay, po. Po një po këtë duhet të rënjohet.
edhe përfundimisht mes me zgjat shumë, do shkresa ata, disa shkresa e funksione, me kërkesë edhe me një iniciativë komune, zyrtarë komunal, Landa ka shku për interpretim Ministrit të Planifikimit Hapsinor, ambienta që është. Edhe unë ju thashë edhe këfurit edhe policisë, unë e kom edhe dhe bota tjerë në Përteçanë, dhe më thonë vetë sa të mula me ishtë një sa ma shpetë që të është e mujtë, nëse kom inëgjita për tjerë, edhe pëse më kanë dërnu ato, që ofse ka dikush të dishka kundro që kesë, unë nuk mula me nëse me shtetë në mujtë një shtu, po për mu që keja është djerë dhe kom e qitë një zdo vanë që mujtë në mesi.